Jam në studio me deputetin e Partisë Socialiste Eglantina Gjermeni. Mirë se erdhët, zonja Gjermeni. Mirë se u gjetë. Një ditë në fakt e fokusuar të pak në politikën e brendshme tek rasti i Xhisiela Malokut, vajzës 25 vjeçare, ditën e sotme është marrë në mbrojtje nga policia, besoj e keni ndjekur. Do doja një opinionin tuaj të parë për këtë ngjarje. Mendoj që qëndrimin e të gjitha grave deputetet Partisë Socialiste e kemi bërë që ajo që kemi theksuar që në kryeterës është që dhuna është shkelje të drejtave të njeriut dhe është e patolerueshme ndaj kujdo, sidomos ndaj grave dhe vajzave, në këtë rast edhe rasti konkret është totalisht e patolerueshme dhe pa dyshim mbështesim në mënyrë të jashtëzakonshme të gjitha institucionet, prokurorin, gjithë sistemin e drejtësisë për t'i shkuar deri në fund kësaj çështje, jo thjesht për të identifikuar apo për të marrë në pyetje apo për të arrestuar ata që janë akuzuar, por më shumë se kaq, për të nxjerrë të gjitha përgjegjësitë institucionale, të gjitha përgjegjësitë si dhe pse kanë funksionuar apo jo hallka të veçanta të zinxhirit të sistemit, të cilat duhet jenë në fakt në mbrojtje të viktimave të dhunës. Dakor, në këtë moment është duke u zhvilluar një protestë përpara kryeministrisë. Mund të fusim, ju lutem, pamje nga protesta që po zhvillohet në këtë momente përpara ambienteve të kryeministrisë, është shoqëria civile ka një reagim këto ditë, megjithatë do doja të ndalesha pak tek një pyetje që qarkullon. Përse me vajzën, duke hequr politikën, po merren tani të gjithë? Kjo ngjarje ka ndodhur që në korrik. Në qoftë se politika ushtroi presion, nuk ka punonjës social, nuk mund të merrej ky rast duke hequr fare politikën, të merrej në mbrojtje, të merrej në kujdes, ajo thotë që kam qenë dhunuar, mendoj që shenjat dhunës së saj mund të identifikojnë dhe tani në trupin e saj, pra. Si e shikoni këtë apati përveç faktit dhe ndoshta edhe presionit politik? Ajo që ndjej keqardhje dhe sigurisht jam e shqetësuar, është e para mirëqenia psikologjike dhe sociale e vajzës, e cila është riviktimizuar dhe po vazhdon të riviktimizohet dhe traumatizohet për faktin se po keqpërdoret e gjitha politikisht, që nga momenti që i përdoret emri dhe mbiemri, tani dhe figura dhe gjithë shka tjetër, unë mendoj se vërtet ajo asaj po i cënohet dhe privatësia dhe jeta më tej. Pse e them këtë? Sepse vërtet një nga parimet e punës me rastet e viktimave të dhunës në familje, të dhunës ndaj gruas, e para është ruajtja e konfidencialitetit dhe sigurisht është një kamban alarmi si problem dhe si rast i patolerueshëm dhe që nuk duhet të ndodhë, por nga ana tjetër, fakti që po abuzohet politikisht dhe po keqpërdoret emri i saj, historia e saj dhe supozimet rreth saj, vërtet më shumë po e dëmtojnë situatën dhe po e politizojnë asë, se sa po merrem me mirëqenien e saj, me situatën e saj, me faktin si ajo duhet mbrojtur dhe i duhet ofruar mbështetje psikosociale dhe juridike. Dua të them që në përgjithësi rastet e dhunës në familje, në të gjithë sistemin tonë, si janë të krijuara institucionet dhe sistemet në Shqipëri, është që vërtet në momentin që kërkojnë ndihmë, qoftë në polici apo në institucionet të tjera, duhet vënë në lëvizje mekanizmi referimit të dhunës, i cili sipas ligjit për masa ndaj dhunës në marrëdhëniet familjare dhe sipas vendimit të Këshillit të Ministrave të 2011-s, mekanizëm të cilët të gjitha njësitë vendore duhet ta krijojnë dhe ta bëjnë të funksionojnë. Pikërisht për këtë, kishim sot një seancë zgjimore në Komisionin e Barazisë Gjinore dhe Dhunës ndaj gruas dhe në Komisionin i Pushtetit Vendor. Pikërisht kishim ftuar përfaqësues të institucioneve qendrore, të shoqërisë civile, organizata lokale dhe ndërkombëtare, por edhe shoqata të pushtetit vendor për të kërkuar që këto mekanizma të referimit të dhunës, të cilat janë krijuar sot tashmë në 39 bashki, të mund të krijohen në të 61 bashkit dhe si mund t'i bëjmë këto mekanizma referimi
të funksionojnë më mirë në ndihmë të viktimave të dhunës. Sigurisht kjo është një përvojë e re, relativisht e re, e cila kërkon impenjim dhe angazhim të gjitha aktorëve. Dakor. Megjithatë rasti është më specifik, sepse djali i dhunues është djali një deputetit Partisë Socialiste. Ditën e sotme ai nuk ka qenë në mbledhjen e grupit parlamentar socialist. Do të ketë një qëndrim partia juaj, forca juaj politike në lidhje me vazhdimin ose jo të deputetit Raja të jetë pjesë e grupit parlamentar socialist? Unë mendoj që e kemi dhënë këtë përgjigje edhe vetë kryetari i partisë, po edhe ne me qëndrimin tonë, duke mbështetur deri në fund hetimin e pavarur dhe duke ndarë sistemin e drejtësisë, prokurorisë në përgjithësi gjykimin apo hetimin e të gjithë procesit nga politika, sigurisht presim përgjigjen e institucioneve që janë përgjegjëse dhe po merren me hetimin dhe me gjithë këtë proces që ne presim rezultatet e tyre, duke respektuar gjithë hetimin e pavarur dhe konkluzionet që ato do të nxjerrin. Dhe sigurisht ne jemi një grup parlamentar, cili në momentet e caktuar gjithmonë ka dhënë vendimet në bazë të fakteve, në bazë të gjithë rezultateve të një procesi të pavarur, nëse marrim një paralelizëm, dhe më pas janë marrë vendimet përkatëse në grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Partia Demokratike ngre pretendimin që zoti Raja, vëllezërit e tij kanë ushtruar presion. Ju thoni do të shkojmë deri, do të presim rezultatet përfundimtare të hetimit. Nëse vërtetohet që vërtet influenca e deputetit ka ndikuar që kjo çështje të zgjatet, keni një ide, keni një projekt gati se si do të veproni në këtë rast? Në thënë drejtën, nuk kemi projekt gati se një pjesë e tyre janë një përgjigje gati, një reagim. Se është vëmendja e gjithë opinionit këtu. E kuptoj dhe respektoj ndjeshmërinë e gjithë opinionit, po ajo që më vjen keq është që gjithë kjo situatë më duket e helmuar dhe e goditur edhe keqpërdor politikisht, nuk marr përsipër të mbroj askët, por ajo që dua të theksoj edhe një herë është që mbështesim hetimin dhe presim përgjigje nga institucionet përgjegjëse për këtë gjë. Nuk mund të supozoj sot se çfarë mund të dalë nga ky përfundim dhe çfarë mund të dalë nga kjo gjë. Se akuzat e Partisë Demokratike ishin dhe për deputetë të tjerë të Partisë Socialiste dhe kjo gjë nuk është, si thua, nuk është verifikuar dhe nuk ka rezultuar ashtu siç thuhet, kështu që në këtë situatë ne jemi në mbështetje dhe në pritje të një përgjigje institucionale nga sistemi i drejtësisë. Dakor. Zonja Gjermeni, ju përpara se të keni qenë deputete, ministre, keni qenë mjaft aktive në shoqërinë civile dhe hyni tek ata profile që e njihni problemin në gjenes, pavarësisht se nuk keni profili që bërtisni, por i njihni gjërat në themel. Do doja të dija politika faktikisht e ndihmoi rastin e Xhisielës apo e pengoj, sepse në qoftë se nuk do të ishte deponimi nga Partia Demokratike, ne nuk do ta dinim rastin e zonjushës Malokut. Nga ana tjetër, tashmë ajo po përdoret politikisht mes dy palëve. Ju duke u përpjekur të pozicionoheni nga jashtë, si e shikoni këtë rast? Ndihmoi politika dhe ose më saktë deri ku ndihmoi dhe ku filloi dëmi? Që të jemi sinqert, e para ju falenderoj për vlerësimin dhe mendoj që vërtet problemi i dhunës në grave dhe i dhunës në familje është shumë kompleks. Se ne nuk kemi e para shoqëri dhe e vetmja shoqëria shqiptare që përballet me këtë gjë. Dhe ajo që na dallon nga vende tjera, të cilat gjithashtu kanë raste edhe vende më të zhvilluara, shumë raste të dhunës në familje, edhe të dhunës ndaj grave, është që ato kanë funksionuar sisteme që i kanë në vendin e duhur sigurisht në bazë të përvojës, në bazë të problematikave që kanë rezultuar. Jemi një shoqëri tradicionale, pjesë me mentalitet patriarkal. Ky është një nga faktorët që është goxha i fortë që i shton pesh problemet të dhunës, që sigurisht ka shkaqe ekonomike, sociale, kulturore, historike, edhe të gjitha këto faktorë ndikojnë dhe në momentet e caktuara del në pa dhuna ndaj grave dhe dhuna në familje me përmasa goxha të mëdha, siç shfaqet edhe deri në vrasje të grave,
si që kemi përballur raste në Shqipëri, fatkeqësisht. Ajo që dua të theksoj është që në përgjithësi rastet e dhunës nuk mund të trajtohen as vetëm nga një aktor, as vetëm nga shteti, as vetëm nga shoqëria civile, as vetëm nga media, as vetëm nga pushteti vendor. Duke qenë një problem me kaq shumë faktorë dhe kaq kompleks, pa dyshim të gjithë aktorët do luajnë rolin e vetë. Në qoftë se nuk funksionon diku hallka, sigurisht do të ketë probleme. Në rastin që ju thoni, unë nuk jam dakord me faktin që politika po e keq përdor nga të dy anët. Unë di që një anë po e keq përdor. Unë shikoj që vërtet deputetët e Partisë Demokratike po e keq përdorin, po e ripërdorin emrin, historin, familjen, duke vërtet viktimizuar sërish vajzën. Dhe nga ky moment unë them që vërtet keqpërdorimi politik duhet të ndalet dhe jemi të gjithë bashk, apo më mirë, duhet jemi të gjithë bashk për të trajtuar problemin dhe për të parandaluar që ky rast të mos ndodhë më. Unë shpreh keqardhje që sot ishim në seancë gjimore dhe deputetët e Partisë Demokratike nuk ishin, apo deputetët e opozitës nuk ishin të pranishëm. Ne në vitin e kaluar në dhjetor, si parlament kemi miratuar një rezolut kundër dhunës të grave. Dhe ishte iniciativë e deputetëve zonja nga Partia Demokratike dhe ishte si ra ndonjëherë në Parlamentin Shqiptar të 140 deputetë votuan pro. Realisht rezoluta është shumë më ambicioze, shumë kërkuese dhe vë para përgjegjësisë secilin nga ne, si deputet, si përfaqësues, si ligjvënës, dhe unë dua të theksoj që nga ai moment përgjegjësia jon është shumë e madhe. Të gjithë kemi përgjegjësi për të monitoruar shtetin, për të monitoruar institucionet, funksionon apo jo, për të dalluar problematikat që kanë dhe për t'i adresuar. Sot seanca dëgjimore i shërbeu në fakt të gjithë informacionet që morëm nga shteti, nga shoqëria civile, kanë monitoruar raste të mekanizmave të referimit të dhunës në nivel vendor dhe nxorën disa problematika dhe kërkuan nga ne mbështetje dhe anë sugjerime konkrete çfarë mund të bëjmë, duke u angazhuar për ta parë këtë si këmban alarmi dhe për të mos lejuar që të ndodhë më. Sigurisht. Këtu dua të ndalem, sepse njerëzit i dëgjojnë rezolutat, ju ndjekin në parlament të enjteve me apo pa opozitën, problemi është që sa hynë në punë dhe si mund të bëhet që dhuna të paksohet. Dhe kur të flasë për dhunën, ne po i referohemi vetëm dhunës fizike, vetëm asaj dhunës së rënd që ne shohim, për mos të folur, se ndoshta do një bisedë shumë herë më të gjatë, për mos të folur pastaj për dhunën emocionale, për dhunën intelektuale, për dhunën verbale, që është rëndom në shoqërinë tonë, edhe kryesisht gratë dhe fëmijët janë tabela e qitjes për këtë lloj dhune. Ajo që duat pyes është çfarë mund të jetë një rregullator qoftë dhe akut? Do të ishte një forcim i ligjit akoma më shumë? Do të ishte një penalizim me njëherë, një gjykim i shkurtuar për burrat dhunues në mënyrë që ndoshta shoqëria të vendosej përpara një situate të tillë? Mendoni që jemi në një situatë emergjence për sa i përket dhunës, sepse flitet për dhunën, mbas 3 ditësh ndoshta dhe politika s'do ketë më interes të merret me rastin e Xhisielës do ta lëri më një anë. Pra, mendoni që duhet një rregullator, një shortcut për të tundur këtë shoqërinë maskiliste dhe pastaj le të vendosen dhe ligjet e Bashkimit Evropian? Si mendoni, apo jam shumë ekstremiste në këtë që them? Jo, unë po e mendoj se në fakt i diskutuam sot dhe për fat të mirë, vërtet mbase njerëzit janë lodhur dhe ju thatë për rezoluta ose për ligje i duket një gjë e largët. Po më vjen shumë mirë të them që vetëm brenda këtij viti janë miratuar në parlament 3 ligje shumë të rëndësishme. Së fundmi është rishikuar ligji për masa në dhunën në familje dhe janë përmirësuar akte të veçanta të tij. Dhe 2 prej tyre thjesht po u ndaj me ju, e para evidentimi i rasteve dhe konsiderimi i rasteve të dhunës në marrëdhënie afektive si dhunë në familje. Ky ishte një boshllëk i madh dhe jo nëse ju kujtoj rastet e vrasjes apo i përndjekjes apo të dhunimit të vajzave që ishin në marrëdhënie afektive dhe jo në familje, nuk konsideroheshin si viktima dhe nuk trajtoheshin. Me këtë ndryshim ligjor dhe këto
trajtohen si viktima të dhunës dhe funksionon gjithë mekanizmi për të adresuar këtë problem. Pra në qoftë se jeni në një marrëdhënie dashurore, që ta kuptojnë edhe ata që na ndjekin më konkretisht, në qoftë se jeni në një marrëdhënie thjesht dashurore, nuk ke firmosur dhe nuk je në marrëdhënie familjare bashkëshorte, por ndjesh dhe je i dhunuar, automatikisht hyn fuqi ligji i dhunës në familje. Pra nuk ka justifikim. Dhe tjetri është zbatimi i urdhrit të menjëhershëm të mbrojtjes për rastet ekstreme, siç thatë ju. Po kështu, ligji për ndihmën juridike falas është miratuar kohët e fundit nga Parlamenti dhe priten aktet në ligjore për të hyrë në fuqi, dhe ligji për shtrehimin social gjithashtu ka kategori prioritare, gratë që janë të varfra, kryefamiljare, viktima të dhunës apo trafikimit. Pra, në këtë vit parlamentar, 3 ligje shumë të rëndësishme. Dhe e theksoj që ndryshimet që janë bërë në kodin penal dhe ndryshimet në ligjin për masa në ndaj dhunës në familje janë shumë të mira, shumë të avancuara, proaktive, rëndësishme është zbatimi i tyre. Dhe këtu kërkohet angazhim, siç thash, patjetër i njësive vendore, angazhimi i tyre maksimal për të krijuar këto mekanizmat e referimit të dhunës, kërkohet mbështetje nga pushteti qendror me fonde për shërbime sociale, kjo është diçka që dhe doli sot nga takimi që bëm, pa dyshim angazhim të gjithë strukturave qendrore të qeverisë, ne si parlamentar jo thjesht të përmirësojmë ligjet, por të monitorojmë në detaje, hap pas hapi, mënyrën se si zbatohen ligjet. Dakor, duket se edhe ky ligj dhe kjo situatë bie në kurthin e përhershëm të situatës në Shqipëri. Kemi ligjet mira, implementimi, zbatimi i tyre çalon. Duke e parë përsëri, duke u përpjekur ta shikoni nga jashtë, se unë e kuptoj që tashmë ju jeni hartuese ligjesh dhe shikoni me syrin e tillë, por çfarë do të ishte regulatori, sepse këto ligje do t'i zbatojë nesër një burr në komisariat. Jo pak raste ka që polici që pret, thot s'ka gjë sa ai që të rre të dot, se të dha një pëllëm në nerva e sipër burri i falet. Ose mund të ketë një grup burrash të cilët janë të lodhur gjithë ditën ata zotrinjt në komisariatin e policisë, thonë edhe kjo tani për këdhelet këtu ik vazhdo mos e jep fare denoncimin. Po ju jap disa shembuj shumë të përditshëm të rëndomt, por që ekzistojnë rëndom në shoqërinë tonë. Ka dhe gra që mendojnë kështu dhe që thonë se i dha një plëmbë dhe ajo pse fillon dhe bëhet qaramane, ta ditë bëhet gra e fortë. Është e drejtë, ky është realiteti. Atëherë, çfarë mund të ketë një regulator se sa të ndryshojë kjo mundësia, do ketë përsëri gra që rrihen, gra që vriten, gra që dhunohen. A ka mundësi një ligj më i ashpër dhe një monitorim më i ashpër që të penalizohet edhe ai që merr një kallëzim lehtë, krahas atij që nuk zbaton ligjin? Se mbase duhet të tundemi njerë këshu nga pikpamja një ligjit ashpër që pastaj të fillojmë edhe të emancipojmë mendjen. Unë mendoj që ligjet që kemi dhe përmirësimet që janë bërë janë shumë të mira. E theksoj këtë. Dhe sigurisht angazhimi të gjithë aktorëve për t'i zbatuar dhe ne t'i monitorojmë, kjo do t'ishte një ranë. Po jam e bindur, duke qenë se e njoh dhe problemin dhe jam marrë me këtë dhe e di të gjithë të problematik dhe më gjërë që juve thatë, duke e qenë pjesë e këtij realiteti, them që ligjet janë vetëm një hallkë e zinxhirit. Pa dyshim krijimi mekanizmave për ta parandaluar, e theksoj, dhe për të trajtuar viktimat e dhunës, nuk mundet ta ndalojmë këtë gjë pa ndërgjegjësimin e opinionit publik, pa vërtet mbështetjen dhe aleancën e fortë me mediat për të trajnuar dhe ndërgjegjësuar më tej opinionin publik për dhunën, efektet e saj, denoncimin e saj, pa dyshim, pa trajnuar profesionistët, punojës policie, mjek, gjykatës, prokuror, sot edhe punojësit e përmbarimit u përmend, domethënë të gjitha hallkat e zinxhirit të trajnohen lidhur me mënyrën se si trajtohen rastet e dhunës në familje, se si mund të ndihmohen ato, se si mund të bëhen më efikas për të parandaluar këtë rast të dhunës, për të parandaluar fatkeqësitë apo efektet pasoja që mund sjellë. Unë theksova edhe sot dhe jam e bindur që një pjesë e mirë e shërbimeve që janë në Shqipëri për viktimat e dhunës kryhen nga organizatat e shoqërisë civile.
Dhe ato kanë krijuar përvoja dhe modele pozitive në bashkëpunim dhe mbështetje me organizata ndërkombëtare, pa dyshim në bashkëpunim me shtetin, pa dyshim në bashkëpunim me pushtetin vendor. Të gjitha këto përvoja e theksoj janë relativisht të reja në Shqipëri. Dhe rastet e theksoj të dhunës në familje janë në vende të tjera që janë shumë më të zhvilluara se ne. Para disa ditësh kishim një aktivitet ndërkombëtar dhe vërtet një kolege që ishte nga Suedia përmendi faktin e rasteve të dhunës atje që ishin vërtet shumë shqetësuese. Këtë nuk dua fare të relativizoj. Absolutisht dua të theksoj që është një problem kaq i mpret dhe kaq i ndjeshëm dhe kaq që kërkon vëmendjen e gjithëve sa të gjithë duhet shqetësohen për të. Dhe ajo ndamen e përvojën që vërtet rastet e dhunës janë rritur. Dhe janë rritur edhe si pasojë e ndërgjegjësimit të opinionit publik, edhe i denoncimeve, sepse deri dje kanë qenë vërtet tabu. Dhe tani po flasim për forcim mekanizmash, që është një hap më i avancuar. Dhe vërtet raste të tilla që uroj të mos kemi më, fal angazhimit të gjithëve ne, mund të jenë jo thjesht këmbën alarmi për t'i vënë mekanizmat në punë, po për të mësuar, nëse vërtet ka nevojë për hapa konkret, real, çfarë mund të bëjë secila bashki. Dhe shoqata që ishin të pushtetit vendor, u angazhuan pikërisht për faktin që të gjithë njësitë vendore, bashkit, dhe unë theksoj dhe këshillat bashkia, duhet të jenë aleat për të krijuar këto mekanizma të referimit të dhunës. Dakor, përveç anës ligjit që ju thatë, regulator social, se çështja ekonomike është çështja bazë, varfëria gjeneron dhunë. Jo gjithmonë, por është një faktor që ndikon pa dyshim. Mos arsimimi natyrisht gjeneron dhunë, martesat në moshë të hershme, mos arsimimi i mjaftueshëm i vajzave, i grave, natyrisht janë të gjitha këto elementë që përballen edhe shoqëritë më të zhvilluara, jo vetëm ne. Cili do të jetë një regulator social, ndoshta, krahas ligjit, krahas implementimit të gjitha masave që u thatë në opinionin tuaj? Unë mendoj programet e edukimit që në moshë të hershme. Që në shkolla duke i ndërgjegjësuar për të drejtat e njeriut, për të drejtat e grave, për të mësuar të jenë djemt dhe vajzat barabartë, jo duke i mësuar role dhe përgjegjësi ndryshe djemt si më të fortë, gjithmonë edhe vajzat me rolin e viktimës, duke ndryshuar këtë gjë, e theksoj në nivel kombëtar, në kuptimin që të jemi të gjithë të interesuar dhe të angazhuar për këtë, dhe këtu bëj thirrje dhe medias duke e konsideruar aleate që vërtet fakti që sot diskutohet për problemet të dhunës hapur dhe është një çështje diskutimi publik, është meritë shumë aktorëve, po padyshim e medias gjithashtu. Ndërkohë që vërtet kërkojmë një angazhim të gjithë ne për të ndërgjegjësuar të gjithë qytetarët, prindrit, fëmijët. Dhe e fundit që doja të pyesja, rasti Xhisielës do t'i doja t'i referoesha vetëm një momenti. Xhisiela thonë që të roqi denoncimin nën presion, jo nën presion është një hetim në vazhdim, nuk duam të ndërhy. Nga gjithë përvoja e shoqërive më të zhvilluara flas. Në moment që një gra është e dhunuar, që duket që ka shenja dukshme dhune, edhe sikur të dojtë të rreqi denoncimin, po shkove në rajon të policisë, nuk e tërheq dot më denoncimin, sepse kuptohet, mund t'jetë e tronditur, mund t'jetë në presion. Në rastin e Xhisielës, kjo vajzë ka qenë e dhunuar, ka tërhequr denoncimin e tjere dhe ka vazhduar historia siç po vazhdon. Mendoni që duhet një regulator i fortë që nëse një grua shihet që është e dhunuar, dukshëm shihet që është e dhunuar, edhe sikur ajo të kërkoj qoftë në presion, qoftë në një luhatje emocionale të momentit, duhet një mekanizëm i cili të paktën të krijojë një tampon sigurie apo një situatë gri ku mos të merret parasysh vendimi i saj dhe t'i thua ajo tha vetë tërhoqja denoncimin ndërkohë që ajo është me sy të nxirr. Pra, mendoni që dhe mekanizma të tillë mund të ndërhyjnë në raste si Xhisiela? Me ndryshimet ligjore që kemi bërë, edhe në këto raste, vajzat apo gratë që kërkojnë ndihmë dhe e tërheqin kallëzimin, ju ofrohet ndihmë juridike dhe psikosociale dhe janë pjesë e sistemit. Edhe ato që në momentet caktuara mund të tërheqin denoncimin. E theksoj që edhe në vende të tjera të zhvilluara, ka raste të cilat
gratë tërheqin denoncimin, ka raste të cilat kthehen dhe rikthehen në stres, se dhuna e tillë zhvillohet me cikle dhe ka shumë faktorë, nuk dua të hyj te kjo pjesë e detajeve, por është shqetësim i madh, po dua të theksoj që vërtet me ndryshimet ligjore, gratë dhe vajzat të cilat kallëzojnë, direkt lajmërohet mekanizmi i referimit të dhunës dhe i ofrohet ndihmë. Dakord, këtu i ofrohet ndihmë në ligj, ju e thoni që e keni. Xhisielës nuk është ndryshuar. Ligji, sapo thash, me ndryshimet e fundit. Është një histori që ka ndodhur në fund korrikut. Xhisielës nuk i është ofruar kjo ndihmë. Ajo ka qenë në nxirr, ka ikur, ka tërhequr denoncimin e tjerë. Do ketë ndonjë penalitet për këto levat që nuk funksionojnë? Se mbase duke u bërë një penalitet, a ka në atë rajon një punonjë social që duhet ta kishte marrë parasysh dhe thoshte që pavarësisht se kjo të roqi denoncimin, kjo është me sy të nxirë, unë nuk e lë dot që ti ki pa firmosur një raport. A ka një penalitet për një mjek ligjor apo një psikologe që pas ka folur dhe thotë s'mu duk mua e dhunuar, se ndoshta nuk e di si është dukur. Pra, a ka ndonjë penalitet për rastet të tilla, se dakord në nxjerrim mësime, po mbase mësime duan edhe një emër që të ndëshkohet në këtë rast. Mendoni që ka penalitet në këtë rast dhe a duhet të ketë? Mendoj që në fillim thash që padyshim sistemin e drejtësisë për të nxjerrë përgjegjësitë, po duhet të shkojmë hetimin deri në fund për të nxjerrë të gjitha përgjegjësitë institucionale. Cila pjesë e përjashtojnë politikën? Jo, nuk po them për politikën. Hallkës institucionale që nuk funksionojnë. Do të thonë, s'ka lidhje me politikën, ka lidhje me sistemin, funksionoi apo jo. Pati probleme në polici, pati probleme në prokurori, ku pati. Të gjithë këto duhet i nxjerrë hetimin. Dhe sigurisht duhet ketë penalitete për ata që nuk kanë funksionuar apo nuk janë përgjigjur. E qartë, në rastin si i Xhisielës, e cila vazhdon të jetojë në të njëjtin fshat me të pretenduarin që e ka dhunuar, mund të ketë shumë raste të tjera. Rasti i saj është përpara nesh sepse është përfshirë një njeri me një mbiemër se ka të jatin deputet, por ka raste të tjera. Ka shumë raste. Ka raste të tjera, të cilët mund të dëgjojnë, të cilët nuk e kanë as forcën, as kurajon, as gjë. Cila do t'ishte dera e parë për të kërkuar një ndihmë, por një ndihmë që nuk do t'ju mbyllte derën përveç rajonit policisë. Këto shoqatat që ju thatë, ka streza, ka mënyra komunikimi, ku mund të shkojnë këto gra, se ndoshta edhe nga dhuna janë të traumatizuara, nuk dinë ku të shkojnë janë. Është e vërtet, po jo gjithmonë gratë mund të dinë se ku të shkojnë, por në momentin që denoncojnë rastin, me njëherë vjet në lëvizje mekanizmi referimit të dhunës dhe i ofrohet ndihmë psikosociale, shëndetësore dhe mundësia për një strehës të sigurt. Ka stresa në Tiranë që i shërben jo vetëm ka shtetërore dhe organizate jo fitimprurje, që kanë përvojë dhe ofrojnë prej vitesh ndihmë psikosociale dhe siguri edhe strehim, dhe në këtë rast mund t'i ofrohet në varësi të kërkesës së saj, po e rëndësishme është që t'i ofrohet ndihma psikosociale, ndihmë për qenë e sigurt, një stres e caktuar, ndihmë juridike dhe rastit në fjalë i është ofruar ndihmë, edhe psikosociale edhe juridike. Natyrisht rastin fjalë është në hetim, kam idenë që ky rast nuk do nxjerrë vetëm anën politike, do nxjerrë edhe unë dua nxjerrë sidomos pjesën institucionale për të qenë ne të vetëdijshëm që këtë gjë mos ta lejojmë të ndodhë më në të gjitha hallkat institucionale të marrin informacion ku dhe si nuk funksionuan. Unë ju falenderoj shumë zonja Gjermeni për gjitha opinionet që ndatë në studion tonë. Isha me deputeten e Partisë Socialiste Eglantina Gjermeni.